Koha e botimit të kujtimeve e ko fushate elektorale. Të dyja këto janë reflektuar në promovimin e kësaj të marte të vëllimit të tretë të librit të Spartak Ngjelës. Tëftuarit e aliancave politike, por jo vetëm, kanë qenë aty për të kuptuar se si Ngjela ka rrëfyer për një nga periudhat e nxehta të historisë së ndryshimeve politike në vend, nga viti 1991 deri në vitin 1996. I bindur se ato çka ka shkruar janë fakte, avokati u alo lexuesve gjykimin. E kam konceptuar volumin e tretë brenda këtij profili. Dy kanë qenë gjithmonë defektet themelore të drejtimit politik shqiptar. Mungesa e kompromisit në funksion të marrëveshjes dhe mungesa e konsensusit në funksion të ndërtimit qytetit. Me përjashtim Fanolit, të gjithë kryeministrat që kanë kaluar në këtë vend i kanë pasur normal gabimet e tyre ose mund të themi defektet e tyre esenciale në këto dy pika. Por përmbysja e sistemit diktatorial dhe viti 1996, një lloj orakulli i ngjarjeve pasuese të 97-s, duket se nuk janë rrëfimet dhe refleksionet e fundit të Ngjelës, i cili do ta vijojë për kuljen dhe rënien e tiranisë shqiptare me ngjarje deri në vitin 2010.